bombat ndërmjet pozitës dhe opozitës në kuvend nuk kanë munguar as në ditën ndërkombëtare të demokracisë. Në ditën në të cilën kuvendi hapi dyert për qytetarët, kryetari i kuvendit Kadri Veseli mbajti një fjalim para disa deputetëve dhe qytetarëve që kishin ardhur në këtë ndërtesë. I pari i kuvendit Kadri Veseli tha para të pranishmëve se qytetarët e Kosovës janë krenarë që sot shënojnë këtë ditë. Kemi dhënë shumë për këtë ditë si popull. Edhim se kemi arritur një sukses fal angazhimit gjeneratat të tëra, fal partnerve tanë të qëndrushum, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Një den kohë në rrugën tonë kemi bërë edhe gabime, për cilat veçanërisht ne politikanët e Kosovës duhet jemi edhe ma të përgjeshëm për ata cilët na besojnë. Por deputeti Lëvizës Vetëvendosje Faton Topalli doli në foltore pa lejen e dikujt për t'ju drejtuar mediave dhe të pranishmëve. Mendoj se është një ditë shumë e rëndësishme për Kosovën, sidomos për faktin që ne 364 ditë nuk kemi demokraci dhe vetëm një ditë demokraci. Uroj që të angazhohemi për demokraci, por në ditën e demokracisë dua t'ju përkujtoj që Jau Kënjurca, kryetari i grupit parlamentar Lëvizës Vetëvendosje, dy deputetë tjerë në masa policore. Pra kjo nuk është demokracia që ne e të shikojmë Kosovë. Një hapi tillë i deputetit Topalli i dha shkas kreu të kuvendit Kadri Veseli të flasë më shumë për demokracinë brenda kuvendit. Faleminderit shumë, kjo dhe të regon se sa është demokracia e fuqishme. Edhe proletartë si Fatoni flasin kur dojnë edhe arrinë sukseshëm të tregojnë shpirtin e vetë demokratik. Urime gjithë dhe dita demokracisë.